tubo. Tubo, tubo. Tupo, tubo. Tubo, tubo. Tubo. Tupo, tubo. Tubo, tubo, tubo. Tubo, tubo. Tupo, tubo. Tubo, tubo. Tupo, tubo. Tubo, tubo, tubo. Tubo, tubo. Tupo, tubo. Tubo, tubo. Tupo, tubo. Tubo, tubo, tubo. Tubo, tubo. Tupo, tubo. Tubo, tubo. Përshëndetje miq të gazetës Demos dhe të podcastit Tupo mirë se po takohemi edhe në këtë të shtunë. E sot me mua bashkë në studio është dikush që nuk jam marrëmendja që mundet më kon këto, se është si më kon vetë i dyti ai treti, kështu që sot me mua bashkë në studio është Artan Behrami. Përshëndetje Artan. Përshëndetje. Thash vetë i dyti ose i treti të pas parasysh që këtë njohin se asi që i bën ja 2-3 zona, ja 3-4 zona, ashtu dhe veç nuk e kanë ashtu idenë me të identifiku tamën, kështu kush mundet më konë. Po bash prezantim interesant është, po mendoj që kjo vet i dyti, vet i treti, kështu jam edhe në familje, domethënë jam kogja i zhërshëm në për tavolina me miq, jam po ashtu i harreshëm edhe i zhërshëm. Në parti, në grup parlamentar, në gazet, në kabinet, këto që kum punu, kam qef me sjell atmosferë kur është rasti dhe qasti, po edhe me konë super serioz kur duhet me konë serioz, me konë super luftar kur duhet me luftu në i betej. Kështu që ju përshat nga situatave, po qefin më të madhe kam kur kam qef me sjell pak disponim, pak busqeshje në ftyrat e ngrysura. Kështu që... A di bjen shpesh me sjell busqeshje në ato ftyra? Po, a di qysh na jemi rrit me një shoqëri ku me qenë serioz është, se më thonë, një farë obligime. Edhe në familje, do më thonë, ata janë vlerësu ma shumë personalitetet që kanë qenë serioz. Në punë janë vlerësu ata që janë serioz. Për shembull, ekziston një farë botkuptime edhe për politikanë. Nuk flet shumë. Me dhe me ka den, i nashëm kësë. Do më thonë, edhe sugjerimet për shembull dhe të babës tam, kur e veti babën që shme najtë, thot, djallë jam veshëm, po veshëm, do shmë vesh serios, me najtë serios, me fol pak. Me ngu shumë. Po, me ngu shumë edhe të bo. Fix të bo. Po, këto janë botë kuptime pak matë vjetra me cilën fatkeqësisht shoqënia jonë u rrit, edhe për shembull kam edhe në rrethin shoqënor plot shokë që janë shtrenguar, vëden. Për shembull privatisht janë ndryshe, në publik janë kritë ma të shtangun. Edhe unë ju mundu me kanë për një njëjtë. Nuk është që s'm ka kushtu në karrierë, do të thonë se kudo që kum shku pak, kur je kështu ma i harreshëm, bën ma shumë majgare, jem pak ma cinik, i ki lëshën najfore atë këto edhe kur situata është pak ma serioze, ekziston rreziku i bazum që njerëzit me të paragjyku edhe me mendu që mos me të marrë ashtu seriozisht. Qashtën. Ai kuptoj këtë. Edhe kjo është një farë paragjykim që njerëzit e krijojnë të na. Kjo nga njerë është një mangësi, se rruga deri të suksesi është shumë ma gjatë. Do më thonë, deri sa të mësojnë cilësi tua, deri sa të dinë, veç pak se kë njere për te kësaj që po bëna i gare, pas ka dhe do cilësi tjera. Po, une kur nuk heqë dorë për kësaj. Se, do më thonë, kjo është një terapi edhe për vetë-vetën tam, po një jam shumë ma i lumëtur kur isha ftyrat e tjerve që i bëjt lumëtura me qka do qoftë. Qoftë me najtë mirë që ja u bëjt, qoftë me najtë fjallë të mirë që ja u them, qoftë me najtë fjallë motivuse që ja u them nëse përballen me probleme, se më thonë, jetësore, qëfare në atë që ditë dhe të sotit, për një me po kena nevojë bajage shumë për fjallë të mira. Bile për fjallë të mira. Artan ti na tregove pak a shumë për vetën, po unë po du me të pyet si fillim që shikon si fëmijë, ashtu ato duket pyetje klisheja ashtu, po njerëzit njohin pak më mirë për çesaj. Po si fëmijë më kanë shumë kurioz, domethënë. E kum pas babgjyshin ka nana, Hajrizën, i cili kanë haxhit e parë të aty në fshatrave të dajve të mi, faktikisht edhe një pjesë të Mitrovicës. Edhe ai më ka frymësu shumë. Edhe këni ka baba e kum pas agjën, ane e kum pas ka nana babgjyshin. Babgjyshi nofkën i ka pas edhe i ka, se më thonë, 8 qika i ka pas.
e 5 djem, po Mashallah. se cili nip edhe mes ja ka ditë emrin edhe se cili për tyre ja kanë gjitë ka një nofk. Edhe nofkën që ma kanë gjitë mu kanë Japan. Pse? Japan, kër më kanë një vogël, e kam një foto, e kam posu edhe për Facebook e kështu, pak dokna, aden i kam do elementet Japanit, kështu me sy pak. Me sy pak ma të ngret, ashtu. Ma të ngret e sane. Po, nuk u kam për ata, për shembull fëmijë tjerë, vllazët e mi, motrat, po dhe të zakat e kështu, edhe të zakët, zakonisht të dojë shkëshin me lujt. Unë jam kanë vetëmi që më shku mas babgjyshit me punu. Wow. Edhe ai gjithmonë ka thonë, kjo është i vym punëtor si me kanë Japan. Edhe për që ata e këm pas nofkën Japan. Fëmijërinë unë e këm pas pak në Kosovë, do më thonë, po e kam shumë intenzive, do më thonë, faktikisht jam gjendje një 30 orë me të folë për krejt për fëmijërinë se e majnë men krejt në këtu në Kosovë. Mandej kur i kam pas 8 vjetë kemi emigru në Gjermani, edhe atje u kanë natyrisht një fëmijëri këtë tjetër, se u kanë se në farë udhëtimin kohë, kur te jeton me ndorrethana ku ki probleme elementare të mbijetesës, ku baba nuk punon jo pse nuk don, po për shkak që regjimit ka qitë për punë. Ku ti ballafaqohesh me gjana ma elementare, ku policia edhe shteti është rreziku më i madh cilën ti e ki, edhe kur shkova në Gjermani, mandej me familjen tëmë, do më thonë, ishte një farë udhëtimi në kohë, si më udhëtu një 30 vjetë, me para kohë më shku, edhe në një vend, ku shteti më nuk o rrezik, po është siguria më e madhe jetësore, ku polici nuk o më rrezik, po është në njerëz që të ndihmon. Edhe në Gjermania, në atë kohë, kur na kemi qenë vitin 1992, kur kemi emigru, ka qenë një Gjermani këtë tjetër. E majnë men, për shembull, kur kemi shku për herë parë, këm pas fatër me jetu në një fshat, afër qytetit më të vjetër Gjermanisë, vendlindjes së Karl Marxit, Trier quhet, në kufim me Luxemburgun, në një fshat vogël kur kemi shku, si familje madhe, kemi pas një shtëpi 3 kat, që na kanë shu shteti. Kur im qu nesër më mëngjes, një plak që e majnë men hala sot me sy bojqili, ma që i ke madhen e tezës tem, do më thonë tezja që ashtu do këtë se ajo, edhe po më thirë prej anës tjetër të rrugës, faktikisht e kishëm fëqin, po ishtë dita e dytë, nitet ma herët nëse këshëm pakër, ka në ditën e dytë, edhe po më thret edhe normal. Fëmijë Kosovë si traumatizum më vden. Me njerë ku shë kjo pse pse po më thirë, të ja bo 100 pyetje vetit, edhe shkova kështu kogja i frikësum, edhe po ma kap dorën ajo, s'merë shafër shumë, se ke kuptohë dhe gjuhën? Po merë me vetë edhe po më qënë garaj, veç u bëjk edhe ma dramatike ajo farë punë. Që në mund të shku ma mas. Të hap garajën kështu, edhe nuk disha kur shkon në qoshe, edhe e merë në kese, e hek kesen, edhe merë në biciklet të gjelbërt, që na i thëshim të njerë poni. Okej. Gjelbërt po thuj se e rej. Edhe për merë ato dhe po ma jep mu. Edhe nuk disha që më ka gjetë, nuk isha me besu. Nëjse, ajo ma dhuroj mu bicikletën, edhe për mu sot me ma dhonë krejt Prishtinën, me parku një 2 Ferrari dhe një 3 Lamborghini Paradere. Nuk po di qa me mba, nuk mundesh me më gëzu ma shumë se sa qatë dit, unë e kur jë më gëzu kur ma ka dhonë qatë bicikletë. Dhe u thonë, u kanë një tjetër Gjermani ku solidariteti i Gjermanëve u kanë jashtë zakonshëm. Unë më kanë fëmija i vetëm klasë, i huj, sot në për shkolla Gjermane mundet me kanë i Gjerman. Se më thonë, i vetëm që është Gjerman tjertë janë të huj. Po, dhe më thonë, në atë kohë më kanë si një farë maskote e klasës, e ekipit futbollit, e shoqënisë. Dhe më thonë, u kanë një fëmiri deri në 1998 ku kemi jetu në Gjermani. U kanë një fëmini me si më thonë, prallore, po gjithmonë me mendje që ata që në Kosovë,
Do të thonë jetojnë ndryshe, baba edhe këtë familja faktikisht është dasht me majt familjet që kemi pas në Kosovë. Edhe do qefi do dëshira që kum pas në atë kohë dhe në Gjermani nuk u mujt me jetësu për shkak që u tash me majt familjen. Që ato po munon atash fëmijët mimi. Çka u kon diçka? Po që për shembull mi pas do patike Adidas, a bëden. Wow, mi pas do patike Adidas. Se kuna ngojnë në rini ato na bëden. Në atë kohë ka Ku dosh kanë patike jetu. Adidas. Jo, po ku kanë jetu këta. Jo, po du me thonë që kum pas shef shumë patiket, kur im ka në vogël, po këtë familja që kemi qenë në Gjermani, nuk kemi majt vetëm në familje në Kosovë, kemi majt me zisa familje, baba që është për kujdes edhe nana dhe këtë familja. Sigur krejt familjet Edhe nuk e atëherë. kemi pas kushte, po tash fëmijët e mi për shkak kur lipin patike, unë jam gjendje me hin kredi. Edhe me ja u ble pa vetë se sa është çmimi. Wow. Të më thonë qatë shumë, pas Po kam veç kjo pjesë. çato traumat e mia kom qef. Çka është një diçka e vogël nështë ashtu që e më bën mend në atë kohë kur kish në Gjermani pas bicikletës. Ose sa ku në vështirë mu ambientu atje për ty. Të e pas parasysh që bajage i rritun pas ke shku. Po. Nuk e qenë ashtu bash i Po, vogël. ja, kum pas 8-9 vjet, Po. do të thonë, çka më mend u kanë unë shumë shpejt e kum mësu gjuhën gjermane, cilën edhe sot mas 26 vjetë që jam kthy e zotroj nivelin tepër të lartë, nashta edhe që kum lexu dhe shikoj hala televizion gjermanisht, po gjuhën e kum mësu shumë shpejt, gjermanishten, edhe e di që u ka një farë festivali i klasës, ku në mas dikon 4-5 mujve, unë kum dal para publikut, me qëtë vetë besimi që së më kalon kur. Nuk më kalon anash. Edhe kum dal edhe kum recitu disa vargje të asoj shfaqje që kemi ba, po në gjermanisht. Super, po Do më më vjen thonë shumë edhe mirë. ajo më kujtohet shumë mirë, dërsa fjallën e parë që kum mësu kanë shumë interesant, se u kanë dimër në atë kohë, u kanë Schneeball, e sojnë topit të borës, Wow. edhe mësuesi em që ishte gjerman atë, thartan jashtë është borë, edhe thashtë shne, unë s'mësha me kuptu se tash kur bëj keme gisht jashtë, atë nuk shishan vetëm borë, po shishan lisa, gjithë shka tjetër, qysh me definu që apo më thatë. Për cilin objekt të e Po, thonë. edhe doli jashtë, e murë do borë, edhe mande e kuptova, tha Schneeball. Edhe Wow. aty, si me thonë, ndër fjalët e para që u kanë që kjo, shqyqër që ku mësu në shkollë, se ku mësu tani Ka shtëpia. pe do tjerë, se tani shqiptarë, pe të të qëfar fjallë mësojnë, parat. Ose i kishë mësu ta man ashtu sigur këta që punojnë bau shtel, ma ndej se që shë mësojnë gjuhën. Po, në fakt, ajo gjenerata jam është gjenerata e parë, unë jam gërnaq i gjeneratës parë, 1.0. I hershëm. I hershëm. Po. Edhe në atë kohë për ma një pjesë shumë e madhe diasporës kanë ekë shumë edhe mu ambientu, sepse me mendje me trupin kanë gjithë në Kosovë, kur nuk kanë mujt me mendu për vetën e tyne. Njerëz që për shembull kanë jetu 20 vjet atje s'kanë instalu as telefon shtëpitë të tyre. Do të thonë çaq përkushtimi u kanë i madh për mi majt njerëzit që jetojnë në Kosovë, për majt një sistem paralel që ka ekzistuar në atë kohë. Kështu që gjenerata e parë e diasporës është ndër gjeneratat më meritore për shumë procese në Kosovë. Ta gjenerata që shkojnë sa dorën zemrën e kanë shumë lehtë. Do më thonë, është shumë lehtë se paragjykimet ndaj tyre nuk janë më shumë mëdha, shumë më lehtë integrimi, janë më me vetbesim, kanë punat, kanë të rregulluar me çështjet. Avioni, vendindja, do më thonë, është punë tepër e lehtë krahasim çfarë. Qa u konë ma herë. Po. Mu po më interesan kur nuk je artan politikani, kush je artanin për dëshmërinë tënde? Për besë, paka shumë i njëjtë jam, abden. Të thash unë di me jo përshtat situatave, jo, se më thonë, by playbook, po di me jo përshtat situatave në basa saj qyshnina, në shpe me Teon edhe Rejnë, me dy djemë të mi, me Delfinën bashortën, me babën edhe nanën, që kam afër, do më thonë, atë në banes, jam paka shumë i njëjtë jam në shoqni, dhe mundohem kudo që jam me sjellë sa ma shumë pozitivitet,
edhe me ndihmu njerëzve kudo që jam. Unë e nina mirë kur jeni më njerëzve dhe këto e kam pak edhe prej një profesori austriak që mu më ka nimu shumë njëtë, profesori Johan Günther, edhe i thosha, atë pse po më nimuan ka shumë, se thash na shqiptarët jem traumatizuar, dhe në syneti traum, fejesa traum, martesa traum, do më thonë gjithçka trauma. Pa i qelësy, do më thonë me syneti Me të traum. nimu shumë, se po më nimuante. Ka, ku po do me dojë. Qa bona në të që po më e thësh ati, pse po më nimuan? Aje ka pas një definicion shumë të mirë, që nuk është i ti, po, se më thonë, e ka thonë ashtu që ndjen, që aje thështë, nuk jem të ndimu ty, unë jem të ndimu veten, se kur unë i ndimoj tjerëve të enin veten, jashtëzakonisht shumë mirë. Edhe ju mundu me përcjell, se më thonë, që ato, natyrisht e kum pas edhe në kulturën e familjes, edhe munona, se më thonë, me dhonë shpirtin për njerëz të tjerë, edhe për të familjes, edhe për tjerë, edhe kështu e arktoj edhe e knaqe edhe veten. Mu po më intereson çka është diçka një sen, ose çka do një vetje jotja, që nëse nuk e din kërkosh, por në momentin që e din, kishin më befastu prej qasaj. Po s'po di, kam shumë veti, po në raport me publikun, kogja e më rëfyu në kështu. Kogja i ke tregu sanet tua? Kogja i kom tregu sanet e mija, do më thonë, edhe po paka shumë qashtu shumë shohin njerëzit jam edhe në jetën e përditshme, edhe me meq, edhe me shok, edhe me krejt. Tash po kaloj pak te jeta jote personale, ashtu po më intereson çysh jeni njoftu me bashkëshorten. Nuk e di që të kom dëgju na herë për çet pjesë, kështu që ta thash këshyra Akina i sanë që s'ke tregu, kështu që më erdh mundësia. Po me Delfinën jemi njoftu në fakultet për herë parë, kemi studiu fakultet gazetarisë, kanë fakulteti parë gazetarisë Fajkonica, edhe kem qenë shumë sepse ka paragjykime për këto fakultetet private. Në atë kohë pashto, do më thonë ka pas edhe kur e thuna e ku i kom studiu në Fajkonicë, adem fakultet privat, adem t'i bojnë do mimika. Po kur i tham që kom pas profesor Adem Demaqen, e që të nalën, Recep Ismailin, akademik, Ali Aliun, Enver Hasanin, Enver Hoxhajn, Haridin Kuqin, do më thonë... Në rënë për shtypja ma ndej. Në rënë tani për shtypja, do më thonë. A din ku jem. Edhe në Fajkonic, unë e kum njoftu për herë parë Delfinën. Ata po i ta shohin një pyetje, tamam kështu që ka shtëpia që e bujna këtë pyetjen, që edhe gjyshe jam u kuën nashta të kesh vetë. Sa por puca i ke çky derisa e ke bind. U kanë shumë interesant se mujt e parë nuk e kum vrejt shumë, se jemi kanë kogja kalla blak kështu 40 vetë, edhe për mu një ndryshim prej Mitrovisën në Prishtinë, pretën këtu mirë, shoqëni e re prej të në anëve, do më thonë, se ato në Mitrovicë, në gjimnaz, paka shumë i ke njoft krejt. Edhe, kur erdha, unë iva ma mirë në Prishtinë, do më thonë, pak ma se që ke me Gjermania, dhe në ku... Kultura vende njerës, shumë. Edhe u integrova shumë ma shpejt, edhe me shoqëni, edhe me krejt, edhe në fillim, nuk është që e kumë vërejt, une. Po një dit, erdhë pak vonë Delfina, edhe shtë borë dime, se në këtë rëfimet me dimën e me borë, këtë të ferës nuk i mojnë men heq. Në zatë, s'ki faj. Edhe, po vjen Delfina hinin derë, ma vonë se sa në atjertë, edhe kur po vjen, faqet e kuqe, flokët kaqurela, buste trasha, edhe për këshyre unë, avden, veç pak që kjo që tua, te na, që shumë ka i kjo mu, ka fluturu që kjo. Edhe, kur ardhe majnë men, po vjen shto prik dere, edhe po jalëshë në sytë kështu, ta manë lasera, abden, i Lero Dardan me ka dhu që unë veç dokna kështu pak, abden me do tesha me do se... Edhe një ju e jam.
Edhe të këshyre une kështu deri sa ula, dikur që ka pak atë qa kokën. Po, mandej, për shkak që jemi ka një klasë, arritëm pak, jo më shoqnu, po, adhen, me nej pak në grupë, kështu, po, mas një periudhe, një vjeqare, se më thonë, jemi bo bashk me Delfine dhe u kanë ndër bekimet më të mëdha të mijat, edhe prej atjere me Delfine kemi ndërtu gjithçka bashk. Do më thonë, të gjitha ata që kanë dilema, të gjithë prind që menojnë që adhen më silojnë fëmijët se herët e letë kënaqen e kështu, që në shambull dhe në eksemplar i mirë që ka një herë edhe kur e nis herët një lidhje, se dashuria nuk të pyet, nuk ta pyet moshën, ka njerë të kap me 18, ka njerë me 30, me 40, me 80. Edhe na e kem ndërtu jetën krejt bashk, edhe unë mendoj që deri që tash ka qenë rrugtim i jashtëzakonshëm, kemi 2 fëmijë tepër të mirë, të cilët po ashtu jemi të bekuar, edhe gjithçka që kemi ndërtu, punat e para kemi bë bashk, banesën e parë kemi bë bashk, banesën prindve, jemi një kredi, do më thonë gjithçka që kemi ndërtu, e kemi ndërtu bashk me Delfine, edhe unë mendoj që ajo na ka dhënë të dyve një kënaqësi shumë madhe, na ka lidhur shumë me njëri tjetrin, edhe shpresoj që kështu ka më shku inshallah për vitin e deri valet. sekondat e fundit, si ata 2 pleq që pa të ndalën për media, që pa të vdek kështu në njëjtën kohë. Ndërpërdore. Kështu. Po thu që po ki qef me pas një çast i përfundimi, a? E kisha ndrua ashtu. Që na në familje kemi një farë traditë të tillë, domethënë baba me nanën tam ka në relacion të jashtëzakonshëm. Na jemi rrit me një babë që ka dash nanën shumë, edhe me një nanë që ka dash babën shumë. Që kur njët nuk jem fjallos, domethënë unë nuk e majnë men, ata i kanë 60 vjet martesë, po thuj se edhe nuk majnë men kur që jem fjallos, ose jem kap, ose edhe unë mendoj që prindë janë frymëzim tepër i madh edhe për fëmijët, edhe për neve është e zakonshme me pas mandej edhe qasi raporti edhe na fëmijët, edhe shoh krejt familjet të njëjtin raport e kanë me burrat, me gratë e tëna. Tash, jo po mdoket nuk po jetojshit bashkë në të njëjtën banesë me prindët tu, ti po jetojsh me Nusën, prindët tu jetojnë vetë. Se në çit pyetje shumica e njerëzve janë kam kapën ashtu pse po më intereson mua jeton me vjerrën as jeton me vjerrën. Po veç po më intereson raporti i Nusës me nanën tonde. Se në ditën e sotit për me unë të equ luft, po mdoket, gjithë se ka, din me vetë dikan, a jeton me vjerri është se Allah po din shka me thonë. Që të na edhe me pyet babën e nanën apo jetoni me neve, ata nuk dojnë. Se baba e nana, edhe pse janë rritë në fshat, janë tepër avantgard, edhe ju kanë gjithmonë avantgard në mënyrën që shkan jetu edhe që shkan mendu. Do të thonë, kjo është e para. E dyta, raporti është tepër i mirë. Është raport tepër i mirë, edhe se është raport i përditshëm. Do të thonë, dashuria dhe respekti nuk është diçka që e bën një herë edhe mandej ajo ecë. Dashuria dhe respekti janë luftrat përditshme, janë betejat përditshme që ti dush me fitu. Respektin për çdo ditë duhet me fitu. Dashurinë çdo ditë dush me dëshmu. Edhe respekti që Delfina ka për nanën tam, do më thonë, është një respekt që mandej trashëgohet, që edhe fëmijët e kanë respektin edhe për prindët e mi, edhe për nanën e ndjerë Delfine që ka vdekë para një viti, cilën edhe unë më kanë shumë i lidhur me ta, e që fëmija edhe sot gjithmonë e përmenen, do më thonë, si një njeri i urtë, i jashtëzakonshëm, që i ka frymëzu edhe fëmijët. Pra, raporti jam me familjen e Delfinës, e raporti Delfinë me familjen tam është një raport tepër i ngushtë edhe tepër emocional, edhe nuk është një raport veç me plotsu egot e babës e nanës edhe tonat, po është edhe një raport që duhet me ndiku edhe në trashëgimtarët tonë. Domethënë edhe fëmijët tonë, kur e shohin një raport çfarë te e ki me prindin, unë për shembull mos më shku në ide për shkak që jam i zanë ose në çka, nëse nuk i shoh që ndodh shumë rrallë, mos më pa në ide babën ose nanën, Teo dhe Rem kapin për dorë, thonë se baba garantuan ku, a do në artanën se pash në ide. Kapin për dorë, thonë ecë te baba jote tash shku. Te baba jote. Do më thonë, është një raport që duhet më trashëgu, edhe
është edhe një respekt që edhe unë e kam ndaj prindve, edhe Delfina ka pas ndaj prindve të saj, edhe unë mendoj që kjo lidhje e ngushtë është një lidhje e natyrshme që duhet me ekzistu të njerëzit, jo me bo për i zorit, po me bo për i dashnis. Unë i kam 42 vjetë, kur njët nuk i më shku të për prindve të mi. Delfina i ka po ashtu 22 vjetë, edhe nuk është shkut asajo, kur, se më thonë, prej babës deri sa ka vdek, edhe prej nanës deri sa ka vdek. Edhe unë mendoj që është një lidhje shumë e fortë. Edhe koftë gjithmonë kështu të pas parasysh që për një me unë të thash edhe vetë, ditëve të sotit bile neve treja me bume na vetë, direkt na vjen ashtu na bjen kreje, po shqyqyr Zotit edhe inshallah keni gjithë si raportet mira, për një me se familjen s'ki ku me qute, ke fundit nuk është sen që e zgjedh, është qajo që t'je ki prej fillimit. Po kalon ata tash të jeta profesionale, jo personale, po t'leu bëll të veta. Po më intereson çysh e lidh me Hashim Thaçin ose me presidentin, se unë jam prej Skënderajit, kështu që nuk munda me thon ish president, më thon president. Halo. Boll mirë për thash ti. Po. Kështu që po më intereson çysh je lidh me to. Po unë tash presidentin unë kam qenë gazetar. Mas pare, do më thonë, unë në 2004-ën, ditën kur ka ndodhur trazirat e Marsit, u konë dita jam e parë në KTV. E kum nisë. Okej. Edhe aty kum nisë në karrierën tam në farforme. Edhe më në unë kam qenë praktikant në atë kohë. Me thonë ai ku që bën praktik 3 muaj këta të rritë avden. Se bojnë asë një ditë, me nërë me hinë rogë. Na kena bo praktika, ku kamera, na kena bo praktika. Valla ta besoj se thonë e kom bu. Thonë e kom bu. Ka 7-8 muaj. Po, kom bo praktikën këtë vëtë dhe bojnë man gazetarët e vjetër, disit lodhën prej konferencave për media. Edhe pritëshin me shku për shamë në konferencë për media kur kësh Partia Demokratike, ose Lidhja Demokratike Ibrahim Rugova, ose Hashim Thaçi. Kur shkësha në atë kohë nuk më ka një lidhën politikisht. Në atë kohë më ka një fokusu me ka një gazetar kështu abden. I pa mërshishëm ndaj askujt. Tik nej, unë e drejt. Unë e drejt. Pa. Edhe mandej kur shkësha e thesha gazetarëve që pritash na bën me shku në abden, me majt mikrofonin, edhe i di ashtu dora më dredhka, dhe se praktikant. Tash për një herë të jenë shkollë të gazetarisë, edhe për një herë e gjenë vetën, se më thonë një arenë shumë të madhe politike ku ti se ke pa vetën kërë, se tash ata që na shikojnë do të me ditë, une kur jam kthy prej Gjermanisë, une nuk kum ditë, do më thonë asë mirë shqip me shkru. Une shkollën e kum shru me SCH, me shëhin Gjerman. Edhe për mu, se më thonë, u kam beteje shumë fesht, me mri, me kanë shkollë mirë, me kanë fakultet mirë, edhe me kanë profesion mirë. Do më thonë, unë dash gjithmonë me punu një 7 orë ma shumë se tjertë, një 3-4 orë ma shumë se tjertë, me bo ma shumë për me rikthy qatë ciklin që unë e kum hup në qatë sa ke qenë në Gjermani. Kur kam qenë në Gjermani. Është njëjtë si me marrë një teenager Gjerman që tash në Gjermani me kthy me plu në Kosovë, me mundu me integru, atë nuk është e lidhë. Me gjithë ato, për mu ka në din ndërë, edhe takimi parë jam u kanë në përqasi konferenca. Normal, atër presidenti tha që mu më ka pa, se këtë gazetar tjerë, asë më ka njoft, asë kur gjam. Unë masë që kom kry fakultetin këtu, në 2009 kom fillu me studiu në Austri, me bo master në komunikim politik, të njërën dër profesorët ma eminent, dhe që është ylli politike medial në Austri të Peta Filtmaja, kom studiu të aj komunikim politik, një lanë që është shumë specifike edhe për Evropë, lema për Kosovë, edhe rrugat e Hashim Thaçi ka shku për mes Enver Hoxhajt. Okej. Cilët unë jam sinqere shumë një, se prej krit politikanëve, unë jam ma shumë zbulimi e Enverit, se aj më ka ofru. Po edhe pas ke pas profesor. Po, e kum pas profesor, më ka njoft edhe si student, më ka njoft edhe si gazetar, edhe kjo lidhje austriake, edhe profesor të austriak. Halo. Edhe mandej unë më shku të Enver Hoxha më ka thirë, edhe më ka ndëru me kanë këshilltar politik i tij, edhe zëdhënës, me ministrinë e arsimit në 2010. Edhe
atë mandej kum kalu në Universitetin e Jashtme, deri në vitin 2014 unë kam me Enver Hoxhën. Në vitin 2014 ka qenë zgjedhjet në Kosovë, në prag zgjedhjeve. Edhe atë mu dikush më thirr në telefon edhe më thot po ta kaloj shefin. Unë ju më njoft me presidentin, ju më njoft si më thonë për shkak që ku punon në Ministrinë e Punëve të Jashtme edhe me patjetër që e kom pa shpesh herë kështu, po nuk kem pas një farë relacione tash ose më ul ose me bashkëpunu gjatë ose nëse. Edhe ose unë se kom pas shancën, atë më mirë. Edhe 2014 mandej fillëm dikush po më thirr, tha po ta kaloj shef, tash s'disha kush është shefi. Cili shef? Apo cili shef, Enveri apo Po kush më do më ndaj? edhe tani po më lajmëro, tha atë kështu. Jo, kallzom çështu lajmëru se ti den edhe me boqa aso. Edhe mu lajmëru, tha përshëndetje anë kënej, kështu, tha ku je, thash jam në Mitrovic, edhe i lam mu taku, edhe u takum, edhe në atë kohë ka qenë shumë interesant, sepse në 2014 kanë qenë disa Amerikanë që kanë bërë fushatën e presidentit Thaçi në atë kohë, edhe ata kanë insistuar me marrë 3 zëdhënësat më të mirë qeverisë në atë kohë, me i bashku në ekip presidentit në atë kohë të kryeministrit për fushatë zgjedhore. Edhe ku me ditë, dikush ka mendu që gabimesh, po këti karota shushman ai që më ka zgjedhë. Edhe ka mendu që e kanë zgjedhë Adil Behramajn, një shok të mirë që kam si vlla, Shkerzen Dragan që kam pashtë si vlla dhe shok tepër të mirë, Shkerzeni ka qenë në Ministrinë e Kulturës zëdhënës i Memli Krasniqit, Adil Behramaj ka qenë zëdhënës në Ministrinë e Bujqësisë, do më thonë, dhe të treve na kanë marrë neve në ekip. Edhe mandej që aty ka qenë piknisja e bashkëpunimit ku na kem pasë nderin të tretë me punu në fushat në 2014 që ka qenë ndër fushata më të mira në historinë e Kosovës, ku më studiu komunikim politik edhe pe aspektit, si me thonë, shkencor muna me elaboru, po edhe në aspektin medial edhe politik ka qenë ndër fushatat më të mira ku na kemi marrë pjesë edhe pak e kemi edhe një hisë të vogël në ato dhe aty ka fillu bashkëpunimi, mandej ndodhe ajo që ndodhe mas ngërqit politik, u bo qeveria mes Hashim Thaçit Isa Mustafës, edhe presidenti Thaçi ish zëvendës kryeministri dhe ministri i punës jashtme. Unë kum shërby në atë kohë im kanë në kabinet ti, po me post im kanë drejtor për media në MPJ, në Ministri i Punëve të Jashtme, deri në vitin 2016, ku në 2016 edhe kom bërë transferin si në ekipet futbollit, ata që janë me futboll e din, do më thonë më ka huazu presidenta mu, për 5 vite dhe deri në ditën e fundit kom qenë bashk me presidentin, dërsa jam edhe me tutje, sepse në Facebook ku i nrojmë atë profesionit hala e kam këshilltari presidentit Hashim Thaçi, që ato nuk e largoj disa të kthehet. Mos e largo. Kështu që unë po do të pyet, a kena një moment të sikletshëm gjatë kësaj kohe si këshilltari presidentit Thaçi? Tash që rëndon që të kom me punu me ta dhe mos me dal diçka përpara nuk ka shans. Dyqysh edhe puna më e mira në botë, më kon na ndodh diçka ndonjëherë. Kështu që po më intereson me ditë. Po, se më thonë, kanë ndodh situata, po për mu kanë për me ndjenjë jashtëzakonshme. Ndjenjë e jashtëzakonshme me punu me ta. Unë kur më shku tash fushat për deputet, se nashta është mirë më kallëzu që ju më bëdhe deputet, se nashta se di. S'ma lebre mu me tregu. Kur më konë fushat për deputet, ma bëshën, kudo që ju më shku, ma bëshën, inshallah se rritë meni kur bosh deputet. Edhe nuk na fol rrugës e krejt. Edhe aty një gjithë këmë thonë, thash ngam nëse nuk e kum rritë mendjen, se më kanë këshilltari Hashim Thaçit, për mu me kanë deputet e shumë ma pak, me kanë ministrë ma pak, me kanë kryeministrë ma pak, me kanë edhe presidentë ma pak, se me qenë këshilltari president Thaçi, ti e këshilltari i një figurë historike, që se me thonë personifikon krejt etapat e shtendërtimit edhe paramendo, ka pak figura në botë
që kanë marrë pjesë nga lindja edhe krijimi i idesë të një shtetit deri te përmbyllja dhe forcimi i atij shtetit. Zakonisht në shtete tjera duhen 3-4 gjenerata, 10 gjenerata, 20 gjenerata. Ki rase si Palestina që hala se kanë jetësu që 70 vjet. Piknisja si ide edhe jetësimi i asaj idesë. Presidenti tha që ka marrë pjesë prej krijimit të idesë së shtetit të Kosovës, përmes krijimit të luftës së Shoqërisë Shërbimtare të Kosovës, pjesëmarrës aktive në këtë luftë, pjesëmarrës në Rambuje, ku bëhet faktor ndërkombëtar, mas luftës në nënshkërimi domethënë e qarmatosjes të UÇK-s, të MK-s, transformimit, shpalljes së pavarësisë, shtetndërtimit, krijimit të autostradës. Domethënë ka pak figura në botë, të cilat për në epokë edhe në periudhë kaq shkurt kanë prodhu kaq shumë histori, si presidenti tha që për ata me qenë këshilltarit i ka qenë për mua nder më i madh. Edhe me qenë afër ti për mua vazhdon me qenë nderi më i madh. Diçka që kanë bën mend që atë kujtohet gjithmonë ashta kur çkan në ndërmend tha që diçka që një punë që e keni bërë, dikon që e keni një bisedë që e keni zhvillu, qoftë edhe ashtu shoqërore që e keni bërë me njëri tjetrin. Po ka shumë situata, domethënë tash ka shumë përftyrime për presidentin thashë, domethënë dikush mendon që është shumë serioz, dikush mendon që është shumë i ashpër, dikush mendon Po vetë brenda Drenica kena pak qirën ma trond. Se ja u kanë lënë do galgjinit, po na e kena. Presidenti e ka një farë, unë ka njerë thëmë, dyqysh, kur vike ai në zyre, mas pare vike dahi ti, obden, që më thonë, aura e ti vike një 2 minuta me herë, tani ordaj. Këm pas plët situata, obden, po me punu me ta u kanë jashtëzakonisht nderi madh, edhe u kanë tepër mirë, se më thonë, në rrethana ka njerë edhe shoqërore, sepse nuk është njerë që din me bo presion, faktikisht, kur punojsh me ta të e merr punën shumë seriozisht. Edhe çka mu ka transformu, do të thonë me punu me një lider të tillë është që te ai nuk ka, se secili njeri ka kufit e vet, ose mendon që i ka do kufi ku ti thu nuk muna ma. Atë ndi që të moj, ma ne, mësë më shtyjo burë se s'moj. Dhe për thonë, e që ata kufi ai ti shkatërën të tonë. Edhe ti veç kur e shë vetën që ti shkon ma naltë me mundësi tua. Edhe profesionalisht, na kena mësu se cili që ka punu me ta shumë, sepse që ta kufit tonë, me cilin na kem kufizu aftësin tonë për me bo diçka të mirë për venin, a i ti ka shtyjo dhe të ka të regu që ti mund që me bo dhe ma shumë. Për shambull, unë u merë me media ndërkombëtare. Edhe tash ka thonë, hajde të bëjmë ta zom një intervistë me një medium, për cilën unë në start ku menu që kjo zbat. Jo po se zbat, po tash insistimi ti, pse mërë nuk bëhet, abden, ajo ideja që jo pëse ti munësh, unë besojnë ty, që ajo neve na ka shty me bo punë të mrekullueshme edhe të jashtëzakonshme, që për rrethonat sodet, do më thonë, sinqerisht, që kem arrit na me prodhu për një javë, qeveritë e tanishme nuk arrin me prodhu për 2-3 vjetë. Na ke marrë njoje, për shembull, e ke marrë njoje pothuajse çdo javë, antarësime, komunikime me lider botëror, menaxhim të situatave, të krizave. Do të thonë, edhe gjenerata e re kanë herë ka shumë vështirë me imagjinu se sa është punu, sa shumë është punu. Edhe unë mendoj që i mbetet edhe gjeneratës të rej me gjërmu, edhe me pa krejt kontributin, sidomos të presidentit, dërsa situata specifike ka pas plan, ndër situatat për mu, ndër situatat ma të vështira, si më thonë, edhe në karrierë, po edhe një jetë u kanë, kur na jemi shku kur kemi qenë me aeroplan, duke shku në Shtetet Bashkuara të Amerikës, prej Tirane me aeroplan në Vjenë, ka qenë kohë pandemisë, nuk ka pas fluturime për Prishtinës, kemi thu Tiranë, Vjenë, Frankfurt, Washington, që kjo ka qenë ideja. Edhe kur kemi hyp në aeroplan, në 5 minutave, masi që kemi lëshu Tiranën, lëshohet kjo komunikata e famshme e Jack Smith për këtë
kallëzimin për Hag, dhe më thonë që e bën përmes një komunikate për media, edhe kur kemi shku në Vjenë, para se me atëru, une normal, duke qenë kontakt me media, edhe kështu, edhe tash gjëja e parë që bën me këqyr Çka ka dalë, çka po folës, çka çka po po flitet, bëhet. çka obden. Edhe pak para se me atëru, mu merë dhe në valët, edhe kur pesha, unë e kisha krejt screenin me 10-ra, 100-ra SMS-a. Duke qenë një njerë që është marrë me media, dhe më thonë, edhe media ndërkombëtare edhe krejt. Bota më kështë shkru. Tash kur këm pa që të në kombinim me Delfinën grunë tam, mandej politikisht thash në rregull, po më dhe kriqto më rana sekunda që e me nëntruni, edhe instinktivisht u tuta që më ka ndodhur që kam familje edhe pe hape SMS-in e Delfinës grusë mas pare. Edhe kur përsha, ma shkruan zemër më thua që kjo nuk është e vërtet. Edhe do emoji kështu me fytyra me lëtet vregosur, kur përsha një link une. Edhe ma ndaj pe hapi linkun Gazeta Express shpallet akt akuza kundër presidentit. Haga shpall akt akuzë kundër presidentit Taqi dhe Kadri Veselit. Edhe si me dit, kur e dina e natyren tam, okej, një medium kosovar, po kthena prap në komunikim ma kishu edhe Reuters. Edhe kur e pash, do me thonë, e pash që është diçka shumë serioze, na ishëm halat të atëru. Ja të regova Bekim Qallakut, shefit stafit, Beka tha, të regoja presidentit. Do me thonë, që ajo ka një farë situate ku ka një situatë shumë e ranë për mu, po cilën aje ka përjetu si gjithmonë, do me thonë, i fokusum, edhe quick thinker, do me thonë, një njëri që menon më rana 100 sekundave, edhe çka me bo tash, do me thonë. Po që ajo ka një moment që kur njët nuk me arru, një moment që ka ndryshu, si me thonë, jo veç jetën e ti, edhe profesionale, private, po në mendoj e kjo do të shihet edhe më vonë edhe rrjedhën e historisë të këtij shteti. Ti e përmendë Hagën, unë po du me të pyet se ti ke qenë edhe ke vizitu në Hagë. Çush ka qenë ai moment për ty? Po, ati që ka shumë interpretime për Hagën, abden, hina në 7-2-re, mshela, melankoli, kështu më radhë. Unë mendoj që Haga është një farë vend i krenarisë, do më thonë nuk është një vend që na do të me vujtë e me kajtë. Haga është një vazhdimësi e përpjekjeve të Hashim Thaçit, të Kadri Veselit, Recep Selinit, Jakub Krasniqit, Calit, të Ujkut, bashkimit e gjithë tjerëve që manë atje padrejtisht. Do të thonë është një vend për mu i qëndresës, nuk është një vend që na do të me vajtu atë. Edhe ajo është një farë vazhdimësi e luftës tyne që ka nisë në fillim viteve 90-ta. Se që ka ba Hashim Thaçi, edhe Kadria, edhe Regja, edhe Jakupi, edhe të tjerët, në viteve 90-ta, në Serbia kur s'ka me falë, kur njëti s'ja falë. Se ata kanë arrit dotëri me pak ose hiq pushk, po me vullnet pathyshëm, kanë arrit me mposht ushtarakisht, politikisht, edhe në diplomaci, shtetin më të fortë në Evropën Juglindore që ka qenë Jugoslavia, edhe që ka qenë edhe ma vonë edhe Serbia. Edhe këto me bo, për mu është mbi njerëzore. Edhe tash ata nuk ja falin. Edhe ata janë të evujt pikërisht këtë fatur. Cila është fatur për Adhejon, e cila është fatur për Kosovën. Kështu që takimin e parë kom pas me kolegun tam Ismail Sylin, i cili është për mu ndërshkrimtarët më të mirë që ka Kosova, ndër përshkruesit ma të thellë që ka këtë vend, edhe kam qenë edhe po ashtu me Bashkim Smakajn, i cili gjendet tash në Hagë, ndër patriotët më të mëdhenj që unë një njeri që e don këtë vend edhe që ka ndërtu shumë institucione prej policisë edhe të AKI-s,
e kështu me radhë, me këta dy kemi qenë për herë të parë në Hagë, edhe tash mrena që asoj hapësirë ekziston hapësira e Kosovës. Do të thonë për që ata njerëzit edhe keq kuptojnë kesh në 2-3 dyrë, 4 dyrë, Po, është një farë hapësira aty, në 2 kata, në 3 katë, ku janë krerët e UÇK-s ku manë aty, edhe kur kemi shku në fillim, do më thonë, kemi hyrë mrenda, edhe ka ardhur presidenti, a dysh mu ka dokë, si me vazhdu muhabetin zyre kur jemi kana, vëden? Do më thonë, natyrisht, që kur e sheti që ashtu, mas pari në ftyrën e ti të nuk vrejnë kur gja. Ase vrejnë, do më thonë, po thamë, si me pasë në zyre, veç i mungoj ke veç kravata. Unë nuk kum pa njerëz ma të fortë, nuk kum pa njerëz ma të pathysh, nuk kum pa njerëz që edhe në qasi rrethana din me frymëzu njerëz tjerë. Sinqerisht, sari më shkuan aty, një 6 muaj jetës tami më kanë jetë produktive në familje, produktive në profesion, sepse të kanë dhënë zemër edhe të kanë frymëzu edhe në qasi rrethana. Kur jam shku, normal, jam kanë këgja i hutum se tash tje paramendon, do më thonë, me presidentin e ke pas nderë me kanë në plot vende, Ismaili edhe ma shumë, Bekim Qallaku edhe ma shumë, Vlora Qitaku edhe ma shumë, Edi Sejdiu, Abelardi, krejt këta që kanë bashkëpunu shumë ma gjatë me to, ma herët se unë. Tash krejt na, dikush ma shumë e dikush ma pak, Asrit Ibrahimi, fotografi, do më thonë edhe këshilltare, Alinda Ramadane, plot tjerë, Hana krejt. Tash plot këta kanë hi për shembull në Shpitbar me ta, kemi në pallat në Champs-Élysées në Paris, Bundeskanzleramt në Gjermani. Edhe tash teme non, e të njëjtin njeri që ka taku krejt president e gjallë edhe do që kanë vdek tash Amerikan, e shetin qase rrethana. Edhe adin ajo pak është në farë përmbysje që ty të bëhet, se prej krejt dhimbëve që ka njeri, prej krejt dhimbëve që ka një njeri, dhimbja ma madhe është dhimbja që bëron prej padrejtësisë, që është dhimbët e padurueshme. E nëse don me ndi që dhimbët, shkon në Hagë edhe e sheh se sa e padrejt është çaj gjë, sa e padrejt është çaj që ndodh aty. Do të thonë, që ato që ndjen ti aty nuk e ndjen pse ai po ndihet keq, sepse ai është shumë krenar. Ai është tepër krenar edhe tepër i motivuar me fitu çdo betejë që i del përpara. Po ma shumë është ndjen që e përjeton nga padrejtësia. Edhe është një ndjen dorë në zemër tepër e poshtër që e ki për padrejtësisë që ndodhë në atë vend. Ti si një njeri shumë i afërt, po më bje me potencu shumë herë këtë fjali, po sa të merr malli ty për to, sa e vren që të merr malli kështu në herë? Të pas parasysh që u buko e gjatë që është atje. Pavarësisht që e shku e këta ku krejt në rregull, po diqysh ku pas kohë mundet me të ardhë ose nostalgji ose të mungon me ndaj moment ose diçka. Që neve përmend që kem pas fatin me bashkëpunu me ta, na merr malli, familjen e vet e merr malli, po adin çka është, se më thonë, fatin e këtë fatkeqësi ose e bukura në këtë fatkeqësi, që njerëzit i ka marrë malli. Do më thonë, unë i më kanë fushat edhe kudo që kom shku në çdo katon, në çdo qytet, kom bë intervista në TikTok edhe gjithkund, e sheh që njerëzit i ka marrë malli shumë për ta. Edhe unë mendoj që kjo është më e rëndësishme se sa na ka marrë malli neve që kemi bashkëpunu me ta. Na për me jem të pa rëndësishëm këtë rreth. Kur e sheh çfarë mbështetje ka, kur e sheh që edhe njerëzit që kanë kritiku thonë sot, kur e sheh që kundërshtarët politik nuk po përmendin emrin, i ki deputet të opozitës që na i takojmë, se më thonë, në atë kafe dhe flasim me ta, edhe kur edhe ata thojnë, dyqysh, vallaj na ka marrë malli, se dyqysh nuk na leke ka pak rata, dhe na ngocke, do më thonë, se cilin qytetar në Kosovë ka marrë malli në mënyrën e vetë. Edhe sa më shumë që ka nejt atje, ju ka rrit vlera se njerëzve kanë pa madhështinë e tij. E kanë pa
do më thonë, e kam pa dhe e shojnë çdo ditë se sa i nevojshëm është edhe sa shumë i mungon vizioni, lartpamësia e tij dhe leadershipi i tij. Një njeri që kur merr përsi për gjana i çon deri në fund. Një njeri që nuk kalkulon për interesat e veta. Edhe presidenti thoshte që ato që ka bë e që plot njerëz e kanë pas fillim, e kanë pas vështirë me kuptu. Unë kanë herë bëj analogjinë me Adem Jasharin, ki plot njerëz që thonë ka mujt dyqysh me ik familjen. Edhe unë aty në tham, ngam, kështë instinkti i neve frigacakve. Me instinktin e neve frigacakve që jemi ik gjatë luftës, na nuk mundu me paraftyru madhështinë e Adem Jasharit. Saj se ka pos nërman me ik. Li vetë pas familjen. Do më thonë, tash na që kemi fmi, ose krejt ata që kanë fmi, le të menojnë për një qast. A i shumë ka në gjendje me sakrifiku që shumë për që të venë, për që të dhej. Hajde vetën, ashtë ta dikush e qënë, thot, pola vetë, pa i shë ka në gjendje fmit, 2 vjetë, 6 muj, 10 vjetë, me sakrifiku për atë dhej. Ka pak njerë që arrin me që për shkak të instinktit frigacakve, nuk arrin me hy në të runën edhe në madhështinë e Adem Jasharit. E të njëjtit njerëz e kanë problem me kuptu që a shumë thashe ka pranu me fut vetën burg, për mos me fut Kosovën burg, për mos me izolu Kosovën. Ka pranu me izolu vetën e mos me izolu Kosovën ndërkombëtarisht. E këtë sakrificë të tij e kuptojnë vetëm njerëz që rezonojnë për perspektivës të trimërisë. E kanë shumë problem tuxat edhe frigacakt me kuptu. E mira, po thëmë, e kësaj është që mas gjithë kësaj kohë, të gjithë e kanë kuptu kush është Hashim Thaçi, kush është Kadri Veseli, kush është Jakub Krasniqi, kush është Recep Selimi, kush është Cali, kush është Ujku, Pjetër Shala, Bashkim Smakaj, Zoti Fazliu, e gjithë ata që manë atje. Do me thonë në krejt që to vizita, sa ti ke qenë edhe tu e pas parasysh që dëshmitar me sa kom pa dhe kom një, ma nuk ka dikush që ka me dëshmu, kur menon ti që kanë me u liru ish-krerë të UÇK-s? Po nëse ka drejtësi, atë që kemi pa në Hagë nuk ka drejtësi, une ish dash mu liru shumë shpejt, por gjykata speciale në këto 4 vjetë, edhe 5 vite, do më thonë, këtë procesi është përcjell me pa drejtësi, tepër të mëdha, me shkelje drejtave të njeriut, me shkelje të konventa ndërkombëtare, të kushtetutës, ligjeve, rregullareve dhe gjitha. Po unë mendoj që pavarësisht kësaj, na duhet me arrit që në bashkëpunim edhe me shtete që financojnë gjykatën speciale, me adresu vetëm një kërkesë. Paramendoni Kosova ndryshe për këtë shteteve të botës, ka vetëm një kërkesë, që verdikti me qenë i paanshëm. Me kanë fair edhe i paanshëm. Se duke qenë verdikt fair edhe i paanshëm, ai ka me qenë verdikt 100% lirus, sepse nuk kanë asnjë fakt, asnjë dëshmi, le të marrën edhe 3.000 dëshmitar, edhe 10.000 dëshmitar, le të kërcënojnë që kanë të kërcënu, le të krijojnë mekanizma çfarë kanë kriju, le të përhapin frikë si dikur gjykatat e Serbisë, le të bëjnë çfarë dojnë, kur nuk kanë me mujtë me i vërtetu pretendimet që UÇK-ja ka bo spastrim etnik, që UÇK-ja ka bo krime, që UÇK-ja ka bo këtë. Sepse atje që është ndodhë është të gjyku ushtria qërimtare e Kosovës. Edhe unë si deputet i ri, partisë që unë i takoj, e cila në këto 4 vjetë i ka nejtë gati krerët të UÇK-s, në baza ditore. Edhe nëse nga njerë nuk është pa në publik, ata i kanë nejt edhe i kanë qëndru afer me krejt ato që kanë pas. Tash kanë ndryshu rrethonat e kemi deputet, një numër më të madh të deputetëve në kuvend. Shpresoj që edhe rrethonat politike kanë ndryshu në qasi mënyrë që na me kriju disa mekanizma cilët nuk kanë për synim ndërhyrje në drejtësi, po veç që kanë për synim me adresu
këtë kërkesë që na e kemi që verdikti me kanë fer dhe i pa anshëm edhe duke qenë për natyre optimist edhe në rrethana shumë pesimiste. Unë besoj që krerët e UÇK-s kanë më liru këtë vetë. Edhe ma shumë është si shpresë, edhe ma shumë është edhe si një thirrje që krejt qytetarët e Republikës Kosovës, krejt partitë politike, krejt liderët politikë me punu në këtë drejtim, se nuk bëhet fjallë atje për individ, po për Kosovën. Nuk po du me lun anash si temë, po se është temë që për një me baja kena shka me folë, po një përmbyllje, më të mirë se ti nuk mundet me bu najkosh, kështu që unë e di që emiton baja shumë mirë njerëz, dhe thash edhe ma herët edhe në prezentem, kështu që qysh do me përmbyll ma mirë që të pjesën e Zotit Thaçi, se sa të na e rikthy zonin e ti këto, në hapësirën e studiove tona. Të den që po, ne kam një farë aftësit me imitu njerëz. Po presidenti tha që nuk e kam imitu kur. E kam imitu gjatë fushatës atë këto. Po. Ka një herë me lejen, se me thonë edhe të miqve dhe të shokve, se për me imitu presidenti tha që duhesh, do më thonë, me maru UÇK-n. Duhesh me shpall pavarësin, duhesh me konë konferencë Rambujes, me ndërtu autostrada, me sjell 116 njoje, shtetë Kosovës më antërcu në FIFA, në UEFA, në Bankë Botërore, në FMN. Unë së muna me vato, rrjedhëmisht nuk më imitu. Okej, po ti zonin mja bu. Se na e dina kush është. A shumë tha që është i pa imitushëm. Edhe nga aftësia shumë e madhe imja. Të më thonë, po të lajnë nën hije. Ja, s'ka shansë. Na kena pa që gjatë kohës sa u jem në fushatat zgjedhore, që tash kanë edhe zgjedhjet, Nasim Haradinaj të ka përkra, kështu publikisht të ka përkra fuqishëm. Ç'është qëndron lidhja jote me Nasimin? Po me Nasimin, që thojnë shok të Burgut edhe të luftës harron kur. Edhe unë jam në farë shoku i Burgut me Nasimin, po jo shok i Burgut klasik, se unë Burg si më kanë. Po, kur kam shku në vizitën e parë, që të regova, e kemi pas para dite dhe pas dite, me një orë pushim. Kur dalim pushim në orën 12, do më thonë e takun precedent dhe Thaçi, tash kishëm u kthy prapë edhe mas dite edhe njerë. Kur dalim jashtë, në dikush në dritare, po bërtet, në list! A vëden. Edhe, a vëden për që i kryt nalt, për shën Nasimin dritare. Edhe për një edhe Ismail Sylu, Ismail, për thire dhe ato, edhe po më thot, analist, a je mas dite, a je në mas dite, këto thash po. Edhe ecëm na, unë nuk e dita as pse po më vetë as gjë. Tash, Nasimi nuk ka pas vizit qatë ditë programume, po për shkak që kemi shku ne, e ka thirrë avokatin veç katë. Sa me kriju një alibi për me në ataku. Edhe ka ardhë edhe na ka taku, unë atë kohë më kanë shumë i zëshëm për që gjykatën speciale për ditës parë, faktikisht kishim kalu 6 muaj që unë se kisha pa presidentin, se kishim pa na presidentin, edhe unë në që ato 6 muaj më kanë çdo ditë i zëshëm në për media kështu. Edhe po vjen Nasimi, edhe tani për herë të parë me Nasimin njoftu që ato. Në Hag, në Borg. Edhe për kapi për qafe e krejtë e sanë, tha nga më që po të thamë. Tha, kur dalone, tha, do të më arën kurs të ti, se tha, ti s'po bëshë nervës. Se tha, unë tha si analist, tha, unë bona nervës, tha, ti s'po bëshë. Aten e gjujti një fjallë me më relaksu pak, e kështu se unë pak, normal, të tanishëm të ndosëm, por Nasimi është, do më thonë, të Nasimi e shetë diqka, që Nasimi të eshten 500 dryna, lirin kur njët nuk mund shme ja bërgos ati njerë. Heq. Edhe për që ati momenti, me Nasimin ju më lidhë shumë. Edhe këtë personalitetet që kanë shku me vizitu presidentin Thaçi, disa kanë shprej vetë dëshirë, disa kanë insistu dhe one me shku me vizitu edhe Nasimin edhe e tjirët, edhe na ka ra shumë shpesh me taku, ku pas deri me taku njerë edhe me bashortën e ti. Në Borg edhe kështu me Nasimin jemi lidhë shumë. Jemi lidhë shumë, edhe që kam ka thonë Nasimi u konë që mu më hinë në gjykata speciale në shpe. Edhe masi që më hinë në gjykata speciale, unë dhash një deklaratë edhe masanej.
E kur e pash mandej Nasimin tha nga më dhe që të tha, e kom pa tha veç atë tha. O kërry tha që edhe mas i që tenen gjukata tha të hënë e ke kalu testin. Me Nasimin e kem rujt një raport tepër të mirë, sa ka qenë në burg, edhe e kem kriju një farë lidhje, se më thonë, emocionale me ta, për mu ka një frymëzim i jashtëzakonshëm. Edhe përveç presidenti këta, Nasimi ka një frymëzim i jashtëzakonshëm se çish bëhet betejë me gjykatën e Hagës në ne, po edhe e dyta çish ai njeri dyqysh edhe kur e ke pa në burg, e ke pa që ai së në burg. Do të thonë, gjithmonë i hareshëm, gjithmonë optimist, edhe nuk ka se më thonë, as Hagë, as fuqi mbi natyrore që mundën me ja burgosë ose me ja marrë lirin Nasim Haradinajt. Edhe për mu, që ajo pathushmëria ti, mu ka frymëzu, edhe kemi mbet meq, edhe në fushat, kur ka qenë të Arsim Lani, edhe arsimi se një gazetar kështu i jashtëzakonshëm që është pëpyt për mu, po njerë Nasimi nuk ju kujtua, Po, edhe mandej kur po ja përmen, nuk pëpyt për artonin heq, veç po ja gjun emrin e artonit Nasimit, edhe reagimi u kanë mas asaj jashtëzakonshëm, sepse Nasimin njerëzit për me e qëmojnë edhe e dojnë jashtë partive politike. Do më thonë, ki njerëz LDK, PDK, AAK, lëvizjeve të vendosje, që e dojnë Nasimin pa kusht. Edhe kur ai ka dalë me çato fjalë për mu kanë një nder i jashtëzakonshëm në ne, po padyshim që ka kriju edhe një tsunami të reagimeve të njerëzve, ku njerëzit më kanë shkruar, më ka thonë ngam, unë kam respekt për ty, një, dikush më ka thonë që kur s'kum pas një, po mas e niva bace Nasim, votën e ki. Do të thonë, u kanë një farë katalizatorë shumë i madh i fushatës tem, për me më qitë në sipërfaqe, se nga njerë, unë ju marrë vetë me fushata, më njafton me qitë në sipërfaqe dikush, ma ndaj atë nëse din me Me ta dho krahën ka pak ashtu, normal, krejtë. Nasim ma ka dho një krahë shumë të madhë, cilit i kam në borgj, edhe borgjë që këm jalo Nasimit nuk ka borgjë madhë. Dhe më thonë, unë për Nasimin vishë do të me vazhdu që ato që këm bo edhe si gazetar për gjykatën speciale me vazhdu sot edhe si deputet. Na ka dhonë një betim për drejtësinë, unë e këm nënshkru me shumë dëshirë dhe këm më mundu se cilin pik që atyne me jetësu. Dikush më tha, se ju më konë dragash edhe thashë nuk më konë ushtar i Nasim Haradinajt. Po? Edhe një komandant shtu pak nguci tha, pse ndërum tha ushtarin Nasimit, a vden. Thash po asë një komandant nuk më murë, a vden. Asë një komandant nuk më tha për vjen ushtar. Thash i vetëmi që më ka thonë nuk ka Nasimi, kështu që unë u bona i Nasimit. Pos me Nasime, qëfar ndjenje mu bu deputat? Qyshe përjetove se ti u bu në deputat? Se ma e rëtve për përmeni? Unë sinqerisht e kum pas shumë zërë me ju të regu njerëzve që kur nuk kum sënu më bo deputet. Se nëse kisha sënu më bo deputet, nashta isha shku në kohën kur kanë edhe presidenti thaqë këtu. Me thonë, shef, apo më në më pak qësajt, Ata kishtë mu? Më besaj, edhe pse presidenti kur nuk ka bo anime të personaliteteve, adhe me një mund një deputet ma shumë e ma pak. Po në listë më kishti, besaj. Edhe kur s'kom sënu me i. E qka ta thej menin? Po qka mu ma thej menin është për me që kjo beteja për Hagë që na e këna bo një grup e këshilltarit presidentit Thaqi, një grup e këshilltarit të kadrive selit, miqve të partisë politike dhe krejt, që të betej që këna bo jashtë institucioneve, unë kom pas qef me bartë ma ndej në institucione. Edhe që kjo ka qenë frymëzimi maj madhë për mu, edhe që kjo ka qenë ideja pëse unë kom hy, edhe në fushat, edhe si deputet. Edhe plot njerëz më thojnë inshallah se ki veçëtim. Natyrisht që nuk e kam veçëtim, se kur je deputet nuk je përgjithësi vetëm ndaj atyne që interesohen për Hagë, ke detyrim edhe ndaj atyre që interesohen për tema tjera. Për dhunën ndaj grave, për dhunën në për shkolla, për pasigurinë për shkolla.
për politikën e jashtme, për sankcionet që i kemi Bashkimit Evropian, marrëdhëniet e kecuar me Shtetin Bashkuar të Amerikës. Do të thonë ka plot tema, Kosova ka shumë çka. shumë tema ku Po. unë ku me kanë, po arsyeja pse u hi u kanë pikërisht që kjo, edhe Po. unë kam met besnik, edhe jam shumë i lumtur që në këtë betejë nuk jam vetë, sepse para meje kam bërë këtë betejë edhe partia, edhe njerëz brenda partisë, kështu që unë besoj që kjo do të vazhdoj. Sa e besove ti, sa ke qenë, tu e pas parasysh që je shumë optimist, edhe po e pohan që sa herë, sa ke qenë optimist në këtë drejtim që populli kanë me të besu dhe kanë me ta jap votën? Unë jam gatë në politikë, prej 2004 jam herë gazetar, herë në politikë, edhe kum kriju një farë sensi në hatje politike. Dhe më thonë, e di kur i ki punë të keq në opinion edhe kur i ki punë mirë. Se me që ato ju marrë të në kohën. Unë më kanë gjithë këshilltar për media, edhe Enver Hoxha, edhe i presidenti Thaçi, do më thonë, edhe i di që operan opinioni publik. Kur e kum qitë emnin tam, për herë të parë, kur kum thonë që unë jam deputet, reagimi u kanë tepër i madh, edhe i për njëherë shumë i njerëzve. Edhe pash në Facebook, vinë do mesazhe kështu të njerëzve që nuk i ki friends, po ishte edhe një pjesë që kur s'kom hy të spam. Kur jom hy të spam, mas 3 ditëve jom hy, kur i kom pa mesazhet unë, beso 3 ditë unë nuk u mujt me i kthy që ato mesazhet njerëzve, se kam qef qaj që më shkruan para kushtesh nëse nuk shajnë nuk fyn, edhe nëse janë shumë kritik, edhe ndaj meje, jetu e fut kote, unë ja u kthej. Do më thonë, kur i kom pa që ato mesazhe, që atë reagim qaq të madh, edhe kom thonë, okej, që të pak puna ko ka ma ndryshë sa që kom mendu. Unë nuk kom besu që kam një mbështetje qaq të madhe. Që ka në elementi i parë. Elementi i dytë është, e kom taku zotin Bacenazmi Jasharin, në një odë në Sharban, të familja Alshiqi. Edhe u kanë dita e veteranëve atë, edhe une vetë sa dola se emën i deputetit, edhe po më frot Bacenazmi me fotografin e djalit vetë. Tha, djali jam është Sulejmani, edhe tha është dëshmori ma i ri në Gollak. Si 18 vjeçar, faktikisht, paka shumë më canik i jame. Edhe tha, nga më që po tëmë, tha unë du si djalin tënë. Si djalin tam. Tha unë du si djalin tam. Tha se që 5 vjetë të kom pa në për media, tha kur nuk jena ale kështë. Edhe ai Bacenazmi tha me mgu muti, tha ti nuk del fushat, tha ti fushatën e ke kry. Njerëzit tha të njohin qa ke po kështu. Edhe pe asoj dite kam një relacion shumë emocional me Bacenazmi, jemi kam para do ditëve kemi përkujtu djalin e tij Sulejmanin në përvjetorin 26 tim. Edhe Bacenazmi kom thonë, edhe atë ditë që unë e djalin së më me azavensu, po për qato vlera që ka luftu Sulejmani dhe djali ti, unë ku mundu që për qato vlera me përfacu në Kuvendin e Republikës Kosovës, se është diçka e bukur që apo ndodhë. Edhe neve që s'kem luftu, edhe neve që jem në gjenerat pak ma tjetër, edhe neve që do mundën me na qujt pak kullera, pak shto, pak ashtu. Po na vjen dita, mujna me bue edhe na. U që këja po na rrim bukur, abëten. Edhe unë mendoj që ka ardhur dita ku edhe gjeneratës të re po i rrim bukur u që këja, djemve tonë, fëmijëve tonë, qikave tona. E a ditë Bacenazmi pat mesat e nipat me amblem të QK-s, edhe i rrishin bukur. I rrishin shumë ma bukur se nashta se Bacenazmi që ka luftu. Unë mendoj që këtë betejë na do të me qute gjeneratat ma të reja, edhe që u QK-n mos me pa vetëm e atyre që kanë bo, e atyre që kanë luftu. Na do të me amar ka daldale që të barë për i dorë atyre, se ata bolë kanë sakriku për u QK-n. Do e kanë dhonë jetën, do kanë dhonë gjymtyr, do e në veteran, do e në munu me mish, me shpirt, me mbrojt u QK-n që 26 vjetë. O shkoa që edhe na generata e re me i marë pak, edhe me marë qatë barë, edhe mandej me katapultu një dimenzion këtë tjetër, me ridefinu
edhe njëherë ushtrinë qërimtarët Kosovës me pa se sa rëndësishme kanë në historinë tonë. Mu po më intereson edhe një mendim për Albin Kurtin. Çka është një premtim që e ka thonë e që e ka bën, që thojnë ana? Po qëra, Albin Kurti krejt jetën u mënu me u bo pjesë e historisë. Po mu bo pjesë e historisë nuk mundesh me kashelasha, nuk mundesh me fjalë. Do më thonë, dosh me vepra. Nuk mundesh me hinë histori me ato që ke pas njetë me bo, po me ato që ke bo. Kështu që nëse Albin Kurti nëherë i marrot në i shtatore për e me, jo se aji ati në pëdujev, nëse i marrot në shtatore për e me Albin Kurtit, ku e këshu më vendos në Prishtinë? Me vendos në sheshin e Ibrahim Rugova nuk mundesh se u kam kunder Ibrahim Rugovës. Me vendos sheshin Adem Jashare nuk mundeme sepse ka dezertu në 99-ën edhe u kanë kunder frymës edhe luftës të Adem Jasharit. Me vendos në sheshin George Bush nuk mundeme sepse nuk ka besu në deklaratën e Bushit enough is enough, Kosovo will be independent. Me vendos të Madeleine Albright nuk mundeme sepse e ka kërcënu Albrightin nëse vjen në Kosovë. Me vendos të Bill Clintoni nuk mundeme sepse ka qenë kundër marrëveshjes së Rambojës të cilën Clintoni e ka shty. Po nëse najherë marrohet në shtatore tillë, duhet me vendos një shesh që së ndërtu kur. Një shesh që quhet David Copperfield, e që është mashtruesi më i madh optik që një historia e njerëzimit, edhe vetë aty e ka vend në Albin Kurti, si një mashtrues optik, që njerëzit ndoshta i fascinon të nxjerrë në i lepër për sheshirit, po magjia e tij do më thonë është venit, njerëzit e kanë pa që nuk mundet me dhonë ma shumë se sa fjale ka shelasha për vendin tonë. Mendimi jëtë për Shevqet Krasniqin, se vegë shumë e ngutë, sa është s'pëni, Jo, pra, se nuk të niva të folë si tha që bile me të një të folë si dikush. Nuk e kom ngucën në Shevqet Krasniqin, unë veç e kom promovu. E kom promovu se nja, do më thonë TikTok nuk e din, ja me 10 milion klikime janë, edhe në Facebook po ashtu, kështu që unë ja kom bo vetëm një promovim, unë jam ekspert. Një super reklam. Unë jam ekspert i komunikimit politik, edhe i retorikës. Unë e kam një punim, për shembull, qysh kjo retorika e priftrinve, e hoxhallarve, është bartë në komunikim politik. Për shembull, Barack Obama u kanë shumë influencum prej priftrinve në Amerikë, fjalimet e tij. Do të thonë, Obama nuk ka tinglu shumë si politikan, ma shumë ka tinglu si prift. Edhe mu kjo më ka interesu. Edhe pe soj perspektive, mu më ka dok interesant Shevqet Krasniqi, se arrin që tema shumë të komplikume me i paraqit në mënyrë shumë të thjeshtë që për njerëzit me kanë e kuptueshme. E ka njerë kjo është një sfidë tepër e madhe, po është sfidë e dyfisht, se ka njerë e ki shumë shtirë do tema me i simplifiku qatë shumë, me i qkoklu qatë shumë. Edhe për ata, aden më ka interesu me këqyrë qëshaj i trajton temat edhe fenomenet sociale, po imitimi që kom bërë për Shevqet Krasniqi nuk u kanë imitimi drejtu për ti. E kam një shok që quhet Islam, që kam si vlla, po ashtu, e du shumë, edhe është shumë fetar, për çka unë e respektoj edhe e qëmoj shumë, është shumë i devotshëm, edhe e pata pyet thash Islam është gjëna, se më thonë me fe me imitu dikon. Edhe ai e pat një interpretim shumë interesant, që mendoj edhe është interpretimi sakt se i besoj. Tham, me kush që nuk ja ndryshon fjalët. Nëse janë fjalë që i ka thonë, do më thonë, po nëse ja ndryshon fjalë, mundesh me hinë gjëna.
edhe të garantoj që deri që të në gjëna si hi. Okej, ane, as po hen edhe sa dë në gjëna, pra. Po balë, Çka më bën mend, që nga diçka. për perspektivës islam si hi gjëna, se kështë më njëm hi, thashtë, s'po Se ai që është të flet, s'po du më thëllu edhe ma shumë gjëna. Jo, gjëna të tu hapi më jo nësa dë në gjë drejtë, më stani në Qërë rëshlirë. prej që më bo deputet, prej që më bo deputet, do më Po do me hinë gjëna. Nuk po du me hi në gjëna, se po ge që ku me hi bol në gjëna si deputet. Pse? A disa debati është aty, tani do të më kape, do të më fjallose, do të më... Do më thonë, atë do të më kursy vetën pak para se me hi. Jeta Okej. është e gjatë. Fush me lule. Kështu që artani shallas të kom bet bërç në qka. Une deri qëto e pata, që ka shpata me të pyti shallas të kom munu, se po më do këtë bege shumë të kom pytët. Ja, të pa të bosh, to. Kështu që po më do këtë kom harru me i këshyri do pyte, shka e kom pas, po mirë, Rregull. është ato që ka kom dasht e kom arrit, kështu që shumë faleminderit për teje. Faleminderit juve. Shumë faleminderit që ke ndave ko për neve sonte, e Moskov-tira fundit do të takofshim prapë. Gjithmonë, faleminderit. Kështu që miq të gazetës Demos e të podcastit të pa të bo, ka që keshim ne për këtë të shtunë, e shihemi të shtunën e ardhshme. Tung. Po të bo. Të bo të ba. Tu po tu bo. Tu po të bo. Tu po të bo. Tu po tu bo.